Ndalesa e parë e presidentit Trump në turin e tij të parë ndërkombëtar që prej kohës kur erdhi në krye të Shtëpisë së Bardhë është Arabia Saudite. Në Riyadh, manjatit ju rezervuan një pritje mbretërore organizuar nga mbreti Salman dhe të tjerë zyrtar. E gjithë vëmendja në këto ditë në lindjen e mesme është tek presidenti. Zonja e parë Melania Trump e sigurisht edhe tek Ivanka, bashkëshorti Kushner, të cilët shoqërojnë çiftin presidencial. Arabia Saudite është një vend vizite i pashembull për fillimin e një udhëtimi të një presidenti amerikan. Kjo është sa më befasuese në dritën e retorikës së presidentit Trump dhe deklarimet gjatë fushatës për ndalimin e hyrjes së muslimanëve në SBA. Gjatë vizitës dyditshme në mbretërinë e lindjes së mesme, manjati pritet të përmbyllë një marrëveshje për shitblerje armësh me vlerë për $100 miliardë, ku mbreti ka ftuar një duzinë udhëheqësish nga bota muslimane për të takuar presidentin Trump. Turi i kreut të Shtëpisë së Bardhë, pavarësisht jehonës së Russia Gate, do të zgjasë 8 ditë dhe ai do të vizitojë qytete që u përkasin feve të ndryshme, duke u ndalur në Palestinë, Bruksel, Vatikan dhe Sicili. Presidenti Trump i përballur me skandalet politike në Washington, synon të shfrytëzojë vizitën për ta portretizuar administratën e tij si një udhëheqëse botërore.